Përshëndetje, në kuadër të intervistave për portalin Inbox 7, i ftuar është Menderes Kuçi, është biznesmen dhe aktualisht është kryetari i Odës Ekonomike të Maqedonisë Veriperëndimore. Zoti Kuçi, faleminderit që pranuat të ftesën për qenë pjesë e intervistës. Fillimisht do doja të ndaleshim në faktin që ju ishit në mesin e akademikëve dhe në mesin e intelektualeve të cilët kërkuan që të respektohet vullneti politik i shpopullit shqiptar dhe që Bashkimi Demokratik për Integrim të bëhet pjesë e qeverisë së re. Tani, kur dihet se cila është marrëveshja e re qeveritare temi, e arsyetoni ju në shkrimin tuaj të dhënë në këtë letër publike? Më lejoni fillimisht ju falenderoj dhe juve për interesin e treguar për subjektin ton fillimisht që unë përfaqësoj, si dhe për pozitën që kam në shoqëri, aq më tepër e cila lidhet edhe me një mbështetje intelektuale, qoftë edhe profesionale, qoftë edhe kombëtare, që i kemi bërë një subjekti i cili ka marrë shumicën e votave. Nështë të pyetja do të ishë më e mirë, si kur të thuashte, nëse do të kishë marrë subjekti tjetër politik shqiptarë, po të njëjtën vëllim votash, a do ta kishim mbështetur? Përgjigjja ime dhe gjithë atyre të cilët nënshkruan si unë, do të ishte po, sepse vullneti i shumicës duhet respektuar. Sa i përket asaj se a jemi ne të kënaqur me kompromiset të cilat filluan të bëhen, apo pazalloqit mund thuat, të cilat filluan të bëhen qysh të nesërme në mbështetjes tonë që bëm, sigurisht që ne nuk jemi të kënaqur me një lloj të tillë veprimit, sepse ne me atë dëshim ta mbështesim subjektin i cili fitoi shumicën e votave, që të jetë konsistent dhe të përfaqësojë në mënyrë të denjë, si thua, interesat të cilat kjo mas ja ka besuar si mandat mandatarit të arshëm të qeverisë. Kështu që ne në vazhdimësi nuk është se puna jonë mbaroi me aq, qofte akademikve, qofte intelektualve, apo edhe afaristëve të tjerë dhe popullit të rëndomt, se aty përfundon çdo gjë. Këto janë procese të cilat kanë fillimin e tyre, por kanë edhe vazhdimësinë e tyre. Kështu që në vazhdimësi ne do të jemi gjithmonë ato siç edhe njihemi, kritik ndaj veprimeve negative me një qëllim të vetëm për mirësimin e gjendjes së përgjithshme të shtetit, sepse nëse kërkojmë ne mbrojtjen e interesit të një grupi etnik, nuk do të thotë se jemi kundër etnitetit tjetër. Përkundrazi, ne Maqedoninë e shohim si tërsi dhe e shohim se ajo nuk do të mund të zhvillohet dhe të ecë përpara në planin ekonomik, po edhe atë politik, pa paralizimin e barabartë të gjitha drejtave të gjithë qytetarëve të Maqedonisë. Po si erdhi deri te momenti që dhe ju të jeni pjesë e letrës drejtuar opinionit publik, mos ishte kjo një nismë mbështetur nga vetë Bashkimi Demokratik për Integrim? Nuk mund të thotë si e tillë, do thotë këto qarqe janë që nëse ju kujtohet vitin 2011, Oda Ekonomike ishte e para, e cila deshi të bashkoj të gjithë subjektet politike shqiptare rreth një platforme ekonomike. Nëse ata kanë dasi politike, ne e thamë kemi një pikë të përbashkët e cila është platforme ekonomike. Dhe nëse disa çështje do të duhet kohë që të zgjaten për të etabluar si duhet subjektet politike në ndikimin e tyre politik në parlament, për çështjet ekonomike është shumë gjë e thjeshtë dhe e papolitizuar ku mund të penetrohet dhe të veprohet. Pikërisht këtë frymë, nëse ju kujtohet viti 2011, u iniciua pikërisht nga Oda Ekonomike një platformë e cila kërkonte në nënshkrimin e gjithë subjekteve, ku mes saj parashije edhe kjo. Ai subjekt i cili do të fiton shumicën e votave të qytetarëve të Maqedonisë, do të jetë zbatues i asaj platforme ekonomike, ndërkohë që partitë tjera do të jenë mbështetës të saj. Dhe pikërisht një gjë të tillë ne e arritëm që në vitin 2011. Dikun me nënshkrimet të tyre, dikun me mbështetje verbale. Dhe që atëherë, ne pa të marrë edhe garanci edhe nga, sepse ishte aktuale hyrje PDSH-s me pakicë votash, pa të marrë garancione nga vetë kryetari subjektit politik të PDSH-s, i cili tha se nuk
do të hynë asnjëherë në qeveri nëse nuk e merë legitimitetin e popullit. Prandaj ne deshëm që atëherë ta qetësojmë secilin subjekt që do të merrte ato vota, atë besim, që të ketë një platformë me të cilën do të bëj pazar për një qeveri të arshme, sido që tjetë ajo. Mirë po, që atëherë ne vrejtëm disa lëshime, të cilat Bashkimi Demokratik i arsyetoi në vazhdimësi me disa kompromise, të cilat për ne si njerëz të jetës ekonomike janë të par justifikueshme, sepse nuk mund të ne të kuptojmë se si mund të bëhet një kompromis i dëmshëm për një komunitet biznesit që duhet të veprojë në këtë troje, për një kompromis politik që do të jepte VMRO për shembull subjektit ton BDI-s në bashkëqeverisje. Prandaj, edhe kësaj radhe, ne vetëm na u përsërit skenari i njëjtë, me lëvizje të ndryshme të cilat filluan të frimonin nga gjithë anët, sepse kur mungon dialogu mes vëllezërish, atë sigurisht që komshit të cilët duan të shohin gjithmonë të grindur mes vete, do të fusin edhe huti të ndryshme. Në mënyrë që mos përsëriteshin këto skenare, ne vendosëm bashkë me një grup intelektualesh që të bënim një mbështetje të tillë dhe të njëjtën kohë të japim edhe zotimet dhe obligimet të cilat do t'i kishte ai subjekt në qeverisjen e arshme. Prandaj ajo nuk është se vetëm ne e mbështetëm, ne edhe obliguam më së shumti. BDI si prioritet ka vënë integrimin në NATO dhe në bashkimin Europian para zgjidhjes të themi të çështjeve lidhur me statusin e shqiptar në Maqedoni. A është racional të themi ky veprim politik? Me disa kolegë tuajt, të cilët kërkuan prononcimin tim, para se të menjëherë mbasi ndodhen këto çështje, ishte një gazetë opozitare në vend, unë dhash prononcimin tim. Dhe ajo është kështu. Nëse ju kujtohet skema figurative të cilën BDI e parashtroi, ai ngjasonte një shtëpie, e cila kishte një fundament dhe 2-3 çështje, pastaj kishte një kulm që quhej Bashkimi Evropian dhe Integrimi në NATO. Dhe komenti jon ishte i tillë. Shtëpia nuk ndërtohet nga kulmi. Shtëpia ndërtohet nga themeli. Dhe jo rastisht edhe ata vetë në platformën e tyre, e cila është harmonizuar me platformën e OD-s ekonomike dhe shumë platforma tjera, vëtre se integrimi është çështje e fundit, e cila do të kishte një siguri dhe që duhet parakushte për të ardhur deri te ajo. Do të thotë duhet të kesh masë të kënaqur njerëzish për të qenë të gjithë të një mendimi që të shkojnë në NATO. Pastaj nuk i lejohet Bashkimi Demokratik Integrim të merr patronatin e mbrojtjes së një shteti ku ai nuk ka më shumë se 25% të themi kapacitetit të tij në ndikim. Qofta, ajo reflekton. Numri poshtëlt i cili është i votave, reflekton edhe në vetë përbërjen etnike dhe në vetë potencën që ka Bashkimi Demokratik për integrim. Dhe nuk mund të jetë si ai i cili do me çdo kusht të mbrojë etnitetin Maqedon, sepse në një mënyrë në një rrethon të tillë po të ishëm vetë i që i takoj etnitetin Maqedon, do në ndjeshe edhe i fyër. Kush është Bashkimi Demokratik që të më obligoj mua që shtetim vetëm falë Bashkimi Demokratik për integrim të ndjetë i sigurt, themi në integrimin në NATO. Kështu që kjo është një çështje e cila nuk duhet të shifet vetëm si poen politik apo si një rrugëdalje, se më tepër duket si e tillë se sa që realisht mund të bëjë një gjë të tillë. Prandaj mund mendoj se punët janë filluar pikërisht nga e mbrapshta, kanë filluar nga kulmi dhe i qëndroj tezës se shtëpia nga kulmi nuk ndërtohet. Tani më po thuaj se dihen dikasteret që do të tindahen partnerit shqiptar në qeveri. Dihet se BDI-ja fitoi mbi 150.000 vota, pra 154.000 vota. Por pyetja është se a i arsyeton votat e fituara pozicioni që do të ketë BDI në qeverinë e re? Unë mendoj se edhe në të kaluarën nuk i kanë munguar dikasteret me cilat ka drejtuar Bashkimin Demokratik për integrim.
shpesh bile në rrethana të ndryshme ku kemi bashkëbiseduar edhe me faktorin ndërkombëtar, është me cinizëm ndoshta, është drejtuar pyetje nga ne. Çka doni më tepër ju shqiptarët? Sepse si numër i digasterëve, të cilat janë drejtuar nga kuadra të BDI-s, kanë qenë në disproporcion bile spak me votat të cilat janë të marrë. Sepse kemi edhe një masë bukur të madhe të partive tjera Macedone, po edhe të etnive tjera të cilat jetojnë në Maqedoni, që nuk i kanë ata ministri. Nuk është puna te numri i ministrive, është shumë me rëndësi te ajo se çka përfaqësojnë ata dhe çka ata mund të lëvizin. Dhe këto hile janë tani më të provuara në kuris të vetë subjektit, gjithmonë shumë haptas janë kritikuar edhe nga ana jonë si odë ekonomike, sepse potenca e tyre ka qenë mjaft e minimizuar. Dhe këte nuk mund gjithmonë ta fakturojmë si faj i vëmëros, por unë këte e shof direkt si mos aftësi, gjithësisht inferioritet i potencuar, i theksuar, që në vazhdimësi ka BDI në raport me partnerin e saj të koalicionit. Tani, të temi të lëmë anash zhvillimet aktuale politike për të kaluar në ato ekonomike. Ju si biznesmen, por dhe si kryetari odës ekonomike të Maqedonisë veri perëndimore, a mendoni se mund të arrijnë projeksionet e zhvillimit ekonomik për vitet 2014-2018 prej 4.7%? Ne shpesh themi se Maqedonia është një vend i vogël, i cili nuk është pa resurse, dhe nëse ky vend fillon të rezonoj me drejti me kahje ekonomike, ky nivel i rritjes ekonomike, unë kisha thënë, që është projektuar, shumë lehtë mund të realizohet dhe të tekalohet biles. Por nëse i lihet jeta ekonomike atyre që din të bëjnë ekonomi, dhe të mos fusim politikën në çdo pore të jetës. Por fatkeqësisht nuk ndodh një gjë e tillë. Do thotë, nuk është fokusi, edhe pse tani më me qeverin e re, e cila do të formohet, i kemi dhënë aksent të veçantë, jemi marrë vesh me gjithë subjektet, që të shifet më tepër në prizmin e zhvillimit ekonomik këtij vendi. Nëse kemi çështje të cilat nuk mund të zgjidhim kaq vite, apo që një herë zgjidhen pastaj retardohet dhe politizohet prapë me zgjidhjet e tyre, dhe të gjithë mund të merremi me atë se a do flasim Shqip, apo nuk do flasim Shqip, ja ne po bashkëbisedojmë Shqip, ne nuk e kemi të ndaluar në Tetov të valojnë flamurit tanë me vend dhe pa vend, do kisha thënë, se nuk është puna vetëm që të valojnë dikun flamurit, por ndjehemi gjithmonë inferior kur është në pyetje realizimi i të drejtës së barabartë të zhvillimit rajonal që ne kemi. Dhe fatkeqësisht, Kjo zhvillim i pabarabart, shpesh mbaret edhe nga vetë faktorët tanë që ju pak përpara i përmendët, që janë drejtuar nga digasterët të cilat janë drejtuar nga kuadra shqiptarë. Sepse pushteti lokal, i cili direkt merret me çështjen e zhvillimit rajonal të vendit, drejtohet gjithmonë nga kuadra shqiptarë. Dhe nuk mund të justifikohet se dikush gjithmonë nai ka fajet. Pjesë të madhe të fajet duhet vetë të bartim, të arsyetojmë edhe njëherë politikën tonë në raport me atë të zhvillimit ekonomik prapë, të them, dhe të shohim se ku janë defektet e saj. Dhe pa një zhvillim të barabartë rajonal, nuk mund të garantohet një bruto produkt i tillë. Sepse nëse ne presim që të gjenerojë vetëm Shkupi një zhvillim të tillë, është e pamundur, është absurditet. Kur dihet se Maqedonia perëndimore gjithmonë ka qenë lokomotivë e zhvillimit ekonomik, që prej kohësh, dhe të ndalojmë këtë lokomotivë, mos punoj me gjithë kapacitetin e saj që ka, është dëm për vendin. Prandaj, nëse fokusohemi në zhvillim të barabartë dhe nëse këta investime kapitale që janë të paralajmëruara realizohen, dhe nëse odat ekonomike lihen të lira që të bëjnë thithjen e investimeve të huaja ata, jo politika, sepse politika do bëjë vetëm në mënyrë selektive politike thithjen e investitorëve, nuk do bëjë atë cilësore siç mund ta bëjë vetë një biznes. Atëherë, zhvillimi i numrat e tillë nuk janë as pak të paralizushëm, janë të realizushëm. Edhe nga vetë fakti se është një qëndrim shpesh edhe i ca shokve tjerë të cilët thonë se nëse Maqedonia asgjë nuk punon më shumë se vitin e kaluar, ne do të arrijmë një zhvillim të tillë.
sepse poshnal kemi inflacionin i cili poshnal mbahet nën kontroll, por megjithatë i kap ato parametra prej afërsisht 3%. Ku edhe synohet të jetë bruto produkti shoqëror. Dihet që Maqedonia është futur në borxh të thellë publik, si të brendshëm ashtu dhe të jashtëm. Kjo si pritet të ndikoj ndaj ekonomisë së vendit? Borxhi i cili merret për zhvillim të vendit duhet të merret nëse mungon, sepse nëse nuk marrim borxhin atëherë do stagnojmë në zhvillim, do zhvillohemi më ngadalë. Por keqpërdorimi i këtyre fondeve për kampanje të ndryshme politike apo për keqpërdorime të tjera do të ndikojë negativisht, sepse do të zvoglohet baza prej ku nesër do duhet të kthehen këto borxhe. Gjithsesi, do të ndodhë që gjeneratat që vinë ngarkohen me borxhe të cilat i ka krijuar një gjeneratë para tyre. Kështu që duhet të pasur shumë kujdes në ngarkimin me borxhe edhe më të mëdha të vendit. Aktualisht, sipas gjitha masave që marrin organizatat të ndryshme që bëjnë sondazhe, vendi jonë bie te vendet jo shumë të ngarkuara me borxhe, dhe që aktualisht ndoshta edhe mund të jenë edhe likuide, do thotë mund edhe të lajnë borxhin e vet, por nëse kjo vazhdon pa ndonjë koncept të mirë fillt, besoj që do të vinë deri te ngulfatja e vet ekonomisë së vendit, sepse do të jetë pamundësia për të kthyer borxhet. Gjithsesi, atëherë kur ti je në pamundësi për të kthyer borxhet nga vlerat që do kishë gjeneruar ekonomia në mënyrë të natyrshme, do të detyrohesh që të marrësh borxhe të reja, të cilat janë me kushte shumë të disfavorshme për vendin. Bëdhia për 4 vitet e ardhshme ka projektuar investim të huaj të drejtë për drejtë në vlerë prej 1.2 miliard euro. Sa reale është kjo shifër? Unë nuk kisha hyrë në vlerësimet politike, të cilat i ka përdorë asnjë nga subjektet politike në kampanjat parazgjedhore, sepse ato janë gjithmonë edhe shpesh edhe të fryra dhe të paqëndrueshme. Por, megjithatë, ne na mbetet që të shohim praktikisht çka do të ndodhë, qoftë me premtimet që ka dhënë njëri subjekt apo tjetri subjekt politik. Por gjithmonë duke pas parasysh se si korrektor të gjitha këtyre çështjeve, gjithçka si udhërfyes, gjithmonë pozitiv në konstelacionin pozitiv, do të jenë odat ekonomike. Ata të cilat do të drejtojnë ka duhet shkoj zhvillimi ekonomik dhe do të jenë ata kriticient të cilët nuk do të lejojnë dukuri negative të paktën në sferat ku ato mbulojnë. Ndërkohë që dihet se gjithmonë bizneset janë ata të cilat gjenerojnë vlera, ata të cilët bashkë me qytetarët mbushin buxhetet e vendit tonë dhe që të realizojnë pastaj synimet dhe platformat e tyre subjektet politike që janë në fuqi. Çfarë kërkesash mund të themi ka biznesi ndaj qeverisë së re? Kërkesat tona gjithmonë janë konkrete dhe të shkruara dhe të prezentuara në formë të një platforme. Mandatin e kaluar kishim një platformë e cila vlente për mandatin e kaluar dhe që vazhdon pastaj të kompletohet edhe me risi të reja, edhe me kërkesat të reja të cilat janë të qëndrueshme dhe besoj të realizueshme, por sikur fokusi të jetë në ekonomi, jo në politikë. Dhe sikur nga çështjet ekonomike mos bëhet politikë. Kështu që nëse ne kërkojmë hapje, penetrim rrugësh në rajonin veriperëndimor, nuk do të thotë se mbrojmë vetëm interesat e shqiptarëve, sepse në këto vende ku ne kërkojmë investime kapitale, nuk jetojnë vetëm shqiptarë. Jetojnë edhe etni tjera, të cilët do të shohim benefite, por besoj që nga një rrugë e cila do të kishë lidhur portet shqiptare me qytetin e Tetovës dhe me këtë edhe Shkupit, do të kishë pas benefit edhe ai që është në Strumicë. Sepse do të kishë benefitet do të ishin shumë më të mëdha në gjitha aspektet. Qoftë atyre turistike, qoftë atyre të këmbimit më të lehtë të mallrave, qoftë mundësisë alternative për dalje në tregje të treta. Deri tani keni pasur mbështetjen për krahjen, por dhe ndihmën pse jo të qeverisë në përballimin e krizës ekonomike? Qeveria gjithmonë ka pas disa projekcione të vetat, të cilat sipas nesh kanë qenë shumë të politizuara, më tepër kanë pas konotacion politik se sa një zgjidhje të mirëfillt ekonomike, por ne nuk kemi ndajtur duar kryq dhe i kemi ofruar disa herë qeverisë masa antikrizë. Dhe ato masa, ndonjëherë edhe janë përfillur,
të cilat kanë ardhur direkt nga oda ekonomike e Maqedonisë Perëndimore, sepse oda tjera disi ndjeshin të politizuara, njëna mbante anën e opozitës, tjetra mbante anën e opozitës, dhe kur vinte puna që qeveristi thuhet në sy, ata stagnonin. Por oda ekonomike e Maqedonisë Perëndimore ka pasur guxim dhe ka dalë me qëndrim të prerë në këtë drejtim, dhe masat e tilla janë akceptuar, por pa i dhënë, si thuash, relevancë, duke dhe thuhet se këto ishin masat e odës ekonomike të Maqedonisë Perëndimore. Dhe nesër ka bë as pak përshtypje e punë, qëllimi jonë nuk ka qenë që të promovojmë odën ekonomike, por qëllimi jonë ka qenë që të lehtësohet frymëmarrja ekonomike në vend. Dhe kjo ka ndodhur me masat të cilat kërkuan përkthimin e TVSH-s eksportuesve, ndërkohë që pa eksport ne e dim se ku mund të shkojë vendi dhe sa mund të jetë i matur me tjerët vendi. Ndërkohë që qeveria propozonte disa nga masat se si mund të stimulojmë eksportuesit, ne i thamë që çdo biznes dhe çdo eksportues mund shumë më lehtë ta subvencionosh nëse ja kthen mjetet e tij. Ta lësh lirë të veprojë. Dhe ato ishin mjetet e TVSH-s të cilat përkohësisht ndaleshin nga qeveria, por që sërzgjateshin në kthim. Dhe pikërisht kjo ka reflektuar që vendi jonë pastaj edhe të mund të merë frymë më lehtë në këtë drejtim, sepse në një presion permanent të sektorit të biznesit, qeveria u detyrua që të kthejë këto biznese, të shoqëruara me kontrolla shpesh herë nga ana e bizneseve kemi pas edhe situash reagimit të tilla se janë tendencioze, por me gjithate, kontroli është kontrol, mjetet janë ata të cilat kërkohen, dhe nëse dikush ka për të marrë mjete, nuk ka se çka heziton pse i vjen një kontrol. Është si procedurë e rëndom, por me gjithate, ne nuk mund të hyjmë në tendencen që mund të ketë ndoshta dikush për të afriksuar diken për të realizuar të drejtat e vetë. Guzimi është i domosdoshëm edhe të tjerët, sepse është një diçka që është individuale. Çfarë kohrash, nëse mund temi, na presin sa i përket të zhvillimit të ekonomik të vendit në të ardhmen, përkatisht në 6-mijorin e dytë të këtij viti? Do të vazhdojmë të jemi akoma në krizë, apo mund të shpresojmë për një mbarësi sa i përket zhvillimit ekonomik? Unë vazhdoj të jem i mendimit optimist, se çështjet duhet të shkojnë përpara, por gjithmonë duke qenë edhe shumë realist. Punët nuk janë të shkëlqyera në teren. Ju thatë, a do të kemi një situatë krize? Unë vazhdoj të jemi mendimi se kriza akoma nuk është çrënjosur nga vendi jonë, por derisa kemi akoma jo likuiditet të shtetit ndaj kompanive, dhe si rezultat i kësaj edhe borxhet e ndryshme të kompanive ndaj kompanive, të cilat mundohen me një ligj të ri tani për disiplinë financiare, por që shteti në këtë rast e tërhoq veten nga ky obligim dhe na i la vetëm ne bizneseve që për ne të vlej kjo disiplinë financiare. Ne kur e kërkuam këtë masë, nuk e kërkuam vetëm për vete. Sepse generatori problemit nuk ishin kompanitë, por ishin kompanitë të cilat janë në punë në raport me qeverinë e që nuk u kthehen atyre mjetet. Dhe pastaj këto kompani në mënyrë zinxhirore u kanë borxh tjerëve. Dhe vazhdon ky zinxhir i famshëm që tërheq vendin nga gremina. Dhe unë besoj që një gjë e tillë të korrigjohet dhe të kemi një shpresë se vendi do shkojë përpara. Por proceset politike duhet t'i paraprinë atyre ekonomike dhe mos bëhen proceset ekonomike si pengi asaj politike patriotike që po vlen në vendin tonë, mes një etnie dhe etnis tjetër, duke harruar qytetarin rëndom të thjesht, që dikur dinte shumë lehtë të frymon dhe të ndjehet në trojet e veta njëri i vendit vet. Zoti Kuçi, faleminderit që ndatë kohë për të biseduar si për zhvillimet aktuale politike, por dhe për ato ekonomike. Mende, që është kënaqësi ishte jona. Faleminderit, Daniel.